Përshëndetje të dashur shikues. Ja ku po takohemi përsëri pas një pushimi të shkurtër veror, ta themi. E filluam edhe shtatorin, e filluam këtë diel me emisionin e xherit në majë gjuhës. E filluam me shumë argëtim, po edhe ushqime të shijshme. E unë për mos më aprish rendin, për me vazhdu këtë vargë dhe ushqimeve të shishme dhe të atmosferës të mirë, sot kom përgjith me bo një recet e cilja besoj kam ju pëqy të gjithve. Është diçka e lojit të fajitës, burritës, diçka pak si meksikane, me një pit, e fërgume, që përmban vez, kashkaval, domate, të kopshtit, edhe kështu me vazhdu të djelën, sa më mirë edhe sa më këndshëm. Atëherë, unë e veqë të regova që ka kome bo. Këtu i kemi dy petë të burritos. I hedhim kryp. I përzim. Kështu e marë petër. Petën e palosim në këtë mënyrë, që edhe në po bëj vend këto, për me gjiru ma letë, kështo, kështo, qështo, qështo, edhe qështo, veç tash këtë pjesën nuk e lëm jashtë, po brenda. Kështu diçka, një palosje e tillë. Tash e marr figonin. Edhe e ngjym mirë, veç të palosjeve pak. Kështu. E ngjym mirë, sikur ato bukt me vez, ose tosti frances tash që pojthojnë. Na i kemi thonë bukt me vez. E tash kjo është pit me vez. Qe. Okej, dhe i sa të vërgotën e përboj edhe tjetërën. Shkojnë e këfil në anën tjetër. Opa! Atëherë, shikuen së dashur, diri sa peta tjetër të fërgohet edhe të alëshëm këtë tingu dhe ngëzhgëzhgëzhgëzhgëzh që shumë është i shishëm për veshin, unë po e provoj këtë që e përgatita. Për ndryshe, mbushjen mundeni me bo me qka do që të dëshirani, me avokado, me spinaq, me qpar do loj ka qka vali, unë përzota domatet, edhe djathin ka qka val. E me këtë recet, po ju dëshiroj një të djel të këndshme, edhe një javë shumë të bukur që po ju pret për para.